på. Apokot jag på en apart femnat på för att se på. Se tar ich ni tro jag ni kof jag diska man jag kör sett man bi där det ska med ta. Çe me një femën e i pa ta vitë punë të kësisen, e pa ta një takshyrën, valoj, takshyrën, të ardhën, të jo. Për knasi, zë përfulli për knasi, ju për të shkatë, të tash, se kam problem. E, valoj, e, një, valoj, pak ma shumë, me thonë në spanjolka, valoj, pak ma shumë, po. Se, qa bëjk e spanjolka? Ja, shumë zajeta, shumë kësisen, po. A, vëm dregojnë, so ka që numri femën, apë që ke pasë? Valoj, më të kazu, drejt. Me spanjolka, me italion, ka me shqiptor, ka me gejt. Po, një mësu me të atishe, vëlla, ma shumë, të podcast. Me italion ka? Po, me italion ka, me spanjol ka, sa ti po ka shumë shtete, po. Po, po. A më edhe këtu janë të mira. Se orë në ditë je i ga qëmë? Ajnë të tërë. Të tërë? A ko të tërë ati me përnu? Të tërë, zakonisht përnu të tërë, po... Ko, ko. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e zë u galen? Mirë, jo, si po galen? Mirë, falënderit. Jemi pra emisionin 05 prej nga je. Ai jemi me këta djem. Po. Hajde djem afrono. Përshëndetje. Përshëndetje. Ja, veç afrono pa mang. Çuçiën e shpogalon. Valloj mirë, valloj. Mirë, mirë jemi. Dolëm pak me djem të dorës, sa ndolëm pak tash. Domethënë jeni familjar mes vetë. Po, këtë kam djem të hollë, shipi po. Okej, në rregull. Ai na ti oshtë tu në kop. Tanë dolëm pak me to mushetit po. Po jeton ti? Valloj në Itali, Milano. Okej, okay, tash sa vite jeni në Milano? Valloj që 15 vjet. 15 vjet? 15 vjet po, valla. A, po, tregan, qka punan atje me qka merë? Valloj, po t'ka dhe drejnë bashtel, mo, ndërtep. Bashtel? Po, po. A, mo, nësh? Se, pjesë po mojme të besu që jetan Itali. Po, thua. Shumë mirë shqip. Po, në Italisht? Valloj, fërgjë. Unë e sot që t'marë fesh Itali. Edhe pse jetë e jashtë dhe me thonë... Erum gjuhën shqip, e pse po mikë, unë po t'afrunë. Se Kosovën e dojna shumë e sene, po. Hajtë falem dhe qaj italisht. Pasëm darë në emisionin 05 dhe shikus të me. Oke. Saluto l'emisionin... Qështë ka dhe emisionin? 05. Saluto l'emisionin 05. Dhe me thonë kja italisht. Përshëndit. Oke, edhe shikus të. Gjithë shikus të. Kështë atë e po vetë? Edhe përshëndit gjithë shikus të. Gjithë shikus të 05. Italisht. O abita. Qështë dhe njerë? Italisht, i përshëndas gjithë shikuesit e emisionit. Saluto tutti che seguono l'emisione 05. Okej, në rregull. Çka ke të punuar atje drejt? Valloj, po të ka dhe drejt, punoj me këtë me migjallor. Jo, këtë punoj ndërtim, po. Ndërtim? Po. Sa është e vështirë puna? Valloj, te dikon, te dikon. Te dikon? Po. Valloj, qa punan? Valloj, këtë... Qështu punoj në fabrik? Fabrik? Po, fabrik. Keni diferencë në mosh mes vete? Po, pak ma i malë, ja. Pak ma i malë? Po, shumë metro. Metro? Po. Se vjeta metro? Po, jo se bine që jena. Ja, ja, bine. Ja, ja, bine. Qysh? Ja se di shta me thonë diçka. Hale, hale. Po, zë, hale, del një dët. Sëvre, po me këni. Qa, qa. Qështu? Allah, hile bine që jene. Po. Kështu së përgjohin, apo kështu po? Bine që. Kur, së nani, bine që nuk përgjohin. Po thua. Qështonë zhvallar. Janë, kështu nuk përgjohin e farë. E shka dhe ishte me thonë, na jetaj dhe me thonë që 15, dhe me thonë që 15 këm dollë mushën, tash, s'pe di sa, po që 15, po dhe me thonë që shtetin dujnë kështu shumë, adi, Kosovë, në Sene, Gjuhën e Marqë, se këm arru. Se këm së Milano, së full vishë që, po vëtësë. Po, fulli, fulli. Sone vesh me shqiptor, kam ma shumë... Sone, derin shko, tani, kërë mbarua shko, tani, më hupi misia dhe me italian, po kështu kina, po, kam edhe shok italian. E kam edhe një shok që dishtë me përshëndit shumë. E kam shok shumë, shok ngusht, është i drenicës. Ta është, kum pos më zati si vjetë, po ajë nuk hejtë se për pak, vishë dishtë me përshëndit. Hajde, për me një emre, le të dhe. Okej, e përshëndes një farë Ermal Gosh, kam janan shumë. Me to dhe me thonë Rina, ajë nuk punuj në bashkë, po dhe me thonë Rina me to të nkuën, mas punë, e kësisene, po. Se na mërzit një përvejti shumë për Kosovë, në tash këne orë që njoni mu i ditë. Ka djemë jetu në Kosovë? Po, këta i kam djej dosë, e këto du me morë, tash ti për, valoj edhe këto du me morë me punu, tash të këshyre, në shtatë, po, valoj, po. A i gatë shumë ti për një Itali? Po, jam i gatë shumë, po, kështë vetë. Që ka ki me punu ti atja, e din? Po, ti be, ma gjoni punë, që ka dush, me punu. Ti i për që ka dush? Po, ka thonë që ta gjoni punë. Për pogën kushtë. Se orë në ditë je i gatë që me punu?
Ajnë tëtur. Tëtur? A ko tëtur ati me punu? Tëtur, zakonisht punu tëtur, po... Ko, ko. Dy urë ti pauza. I ki tëtur, i ki me lejtë, po që dhe me bo ma shumë banë edhe urë, nanë urë. Kjo me lejtë, rake. Qa shumë që aden që punan, qa shumë shumë rritët poga. Nisa që kohë dhe tokë sa më sarruj ma, se dhe me thonë që më koni martu unë, më koni martu unë dhe me thonë nuk në orë shteti, mësë më koni martu unë si që amone dhe me thonë në orë shteti ka pak po ditë që në regjë dhe. Vërë betë ma. Ka ke prej këtyne që fulë ma shumë të edhe nështë takta si rënu që s'po fulë me ta. Ja, më shparti. Ta më puna. Jo, më më apësi shullur pak ma shumë. Ata ma si ka ka musaf, ja? Po, valo, kësë metë edhe një një ovë qëtu në Kosovë, edhe që këm posë me i që qëtu në, po e shtyta edhe një ovë. Se e shtyta? Po, thash që këtoj në akona për diskoteka, në për kësi sen, e thash që edhe mbromi në akonë në diskoteka, kësi sen. Në një konë, cilë në diskoteka? Valo, po tash shpedi mirë. Ta shpun kujtuot, valla. Hajt kalë zënë cilin me... Une nuk da shpesh, po me këta djemë të dojtë, hajt dollëm, farë në diamant po, se ta shumë mëronë me lëpo. Që shka lutë atë? Valoj, mirë, valoj, po, mirë. Kush ke? Kush ka kënu? Valoj, jo në përkësine, se si në konë në kështu shme thonë, jo, që dhe pëthu dikush? Ja ju, kështu ju, vëqin në konë në përneja, kësi sene, po. Ka veteri? Po. Me DJ? Paka shumë, po. Ok, në rej, ola po më tregën, so bëshme në zanë kësu, kur më vjenë. Qa djemë të dojës, lupin e sen, të ke orpi italijës, ki pare. Valoj, po, takojnë e po, ja, në i tesh, ja, shkojnë e në për, në i drejk, në i sen, që si sene, po. Drejk, dorë. Po, dorë, kështë si sene, po, dorë, se këta i kam shumë jarona, valoj. Se me këta nuk shimë shpesh. Cilin e do ma shumë për djemë vedojës? Valoj, ja, njejt, valoj, s'moj mi dalu, ja, njejt, valoj. A kështu në djali ushen, ja, njejt, njejt. Njejt, ja, njejt, binec, këta, ja. Ja, këta, ja. Ja, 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 ja. Se këta bineqët? Po ne, se s'po lidhja, jo është punë qësh... E, se kam pude, po, a mu kështo shtetin në ma që Kosovën e du shumë, se shteti jem, edhe shumë e du, edhe shumë... Ajde shumë. Normal, normal. A, po këtheje, s'po shkon heqë më një tali. Rektu me mu. Valoj, zbesaj se kam këtë familjen atje, rejët e... Këtë familjen, po dhu shtetin. Qështo dhe dje? Shtetin, po dhu, unë e du Kosovën, hajde reja, po rrën me mu. Po alloj se di, pëse dhe te, inam, që një këtë gotë që 15 jetë i në mësua tje edhe punën e krejtë, po të ardhën, po ma këtë t'i bajt dhe vjetë pëse që po. Kur t'i bëndë dhe vjetë, gjo një rritë, u vritë mu plokë. Ja, ju. Gjo dhe të orë dhe të edhe. Ok, që gëmë, të së parë gjënë kërë bëgjën në Kosovë? Po valoj, kështu, edhe në qështu, sigur të valoj. Na për neja, qështu, restorante. Ok, që pësë pak për femrat shqiptore, so po t'pëlqenë femrat? Loj shumë të mire janë. A, një da kuna i femën të mire këtë verë? Po, me pjatë, po, po. Pjatë? Po. Po pjatë bukre, normal, e. Ok, po te? Valoj, po, po, edhe këto kotë mire, se s'mi me thonë kur gjo, po, unë jam su, edhe me të atishe, edhe mas shumë, ti po t'ka. Me italion ka? Po, me italion ka, me spanjull, ka, se ti po ka shumë shtete, po. Po, po. Mirë fare. Ama edhe këtu janë të mira. Këtë vidi? Më kanë lu të kësisene më martu, po s'kom pranu, se jam i ri 22 vjetë dhe me thonë s'kom pranu. Spanjull ka. Spanjull ka kësisene, s'u shkejt, se s'po du me thonë, se nështë të nashu. Po shkejnë për kësisene, po. Alla i le, spanjull ka të lutë ke më martu, a? Po ja ju, si shuqet ngushta dhe me thonë, se të shku edhe atje të shku me shuqe. Ja, ti shqiptor dhe s'ko shuqe, spanjell go. Ja, me mu, ja, a po? Po. Ti s'bën shuqe, s'besoj. Shuqe, ju, vësh për kënajsi. Vësh për kënajsi? Po, po, dhe në marë, a shuqet ngushta, pse ju, normalë, të ku të rri shpesh në marë që s'ka zdel. Nga se, më bone me kish, kur përmende, spanjoll ka edhe italionke, ka lëzëm. Edhe italionke njëtë mira, si spanjoll. Ja, tash ka, dalë ti më sukot. Kalëzëm, a spanjoll këtë, a italion këtë matë mira veç për knatësi, që shka të të? Për knatësi, zë po fulli për knatësi, ju për të shka që tash, se kam problem. E, valohi, një, valohi, pak ma shumë, me thonë spanjoll këtë, pak ma shumë, po. Se, qa bëj ke spanjoll ka? Ja, shumë zajeta, shumë kësisene, po. Valohi, gjigante ka. A kini, spanjoll është adin? Ja ju, valla, ja. Na i fjolla se mësume? Ja ju, valla, ja ju. Ja. Po ju. Një përshëndetje? Jam njoftu vesh në për...
Në për neja, në po që si sende. Edhe pi neja së ti direkta? Po, po. Po atje janë ma tapt, atje ma tapt. Një ullë ka e? Atje s'kona asë nevoj më njëftu shumë atje se të rish një troj, janë një kofë, janë di shka më një kërset më abit, atje për edhe shkan me tonë. A vo më dregonë së ka që numri 5 nga për që ke pasë? Vo alloj më të ka dhu drejtë. Me spanjull, ka me italion, ka me shqiptor, ka me kejtë. Edhe shqiptor ka pu, po më të ka dhu drejtë kejtë një dhe cupa. Dhe të femë në kejtë? Dhejtë, po. Sa me soso italion ka, sa spanjull? Vo alloj ta është pak si të përzime be. Edhe ma shumë pak italion ka më të ka dhu italion dhe dominojnë. E shqiptor ka ke pasë? Shqiptor ka më thonë drejtën ja ju. Ja ju. Se ke provu shqiptonën, dhe se harën spanjull kën krejt. Po thua, dhjetë armën me, nuk i dhjetë. Okej. Këtë më Ferizaj, e këtë akune e femën të mirë? Valoj, më të ka zuë drejt, po, pa herët, po, po. Hajt, qësh i qosë është një femën, nësa po më trega? Qëfar kuptibi? Qësh i afru është, mi fuj? Në mas shukit, valoj, se këto masi nuk jetoj, këto mas shukit, hajt dhe dojnë me pikë. Që me një femën e i pa ta vitë punë të eksisene, pa ta një takshyrem, valoj, takshyrem, të ardhën të ju. A e folë të rathin të? Të rathin, valoj, ja ju, valoj, nuk e folje. Se dhe tashtë edhe në kumlejnë me dhe cupa dhe i kum të ratu eksisene, po për veti zbesej, valoj. Që me bom të ratu... Si shapajtu, zbesa. E pun lidhje me spanjull kënë edhe dilëshe me italion kënë, që ta i kom traftu. Po normal, se edhe atu, a dy që shanë tjoshtë atë, nëse jemi ty e ka e mënën me shku me bollë një shok tjetër, a kupta atje pak më ndrysh, o. Në dha jetë traftu e kënë? Po normal, nëma, sa atje jam su, kështë. Shumë nishet e? Valoj, po nejë se si njejtë gotës, të kur i prodhua dhe i të së merë fërtë interesant. Ja, ju. Deri që edhe njohë, që shumë tjetër kështë. Kena mu interesu, masita që ke dojnë vëqë me spanjull ka, po. Edhe italion ka, kena mu interesu me ta gjitë një shqiptor. Po, mëre. Më të regonë qysh dhëtë më kone e femna? Valohë në tjetër. Më shkruje? Më kone femër e mirë e thjesht, dhe me thonë. Në të spëdisht, po. Për e bukur e kësë senës? E bukur, po. Më kone, ju ku me di qka, po, pak po, edhe bukur... Më konë e rezes, më shpëthon në atë kuptimit, se s'pëmë me gjithë, s'pëmë me gjithë atë jonë. Cute! Pas më konë e shtirë që si sene. Mos më konë e shtirë? Po. Ja, valo, shqiptor ka të ka pak janë shtirë. Si do mos? Jo, jo. Kene që janë shtirë. A prish punë nësë është e shtirë, pa? Ja, jo. Zbesaj. E këshëm pravu, që shka në shkëm. E këshëm pravu, a? Po. Okej, më lejkë. A po më të regonë, që shmonet me gjithë aja ty? A jenë shash të ferizoj që dhe? Valo, ja, bash dhe dit, ju, ja, na i nga të ferizohet, po me mbani manina. Ti del, gjitha del që pash një jovë këke. Na i kushe shë video në dhe del, gjon shesh. Sa jo sëm janë të bani i sa me gjithë ty. Po, ja qashto, qashto. A po mbrem tënë që kime dojë gjitha del? Valoj, të prem tëj, se bashkë të ti së kop dollë, po me këta djem, une nuk dalë vetë korë, valoj me këta djem dojë. Ja, ti kur deq me... Kur deq... Në këna dojë bashkë? E, dhëtë me dojë. Po, a por kur djep una për të femnat po, po, fërsi sere po. Gjigandje, shumë jam. Përshëndes e në të remire, përshëndes e misionin 0-0-5. Jeni shumë përkollushëm, ase ju ndjekë shpesh. E të vërdet? Po, normal. Lele shumë, edhe vedjen tone, kena me qitë shumë shpejt. Po. A kime këshyre edhe vedjen? Po, mërë po, pse ju. Sa me nënë që kom e jetë kjo vedjo? Valoj, se di, hajtë për një 50.000 besej. 50.000? Ja, ti 1.000.000 shenë që se prejkë s'ke bogur që. A bërë me përshëndet Urna? Dojën të unë. Me përshëndet? Po. Përshëndet? Përshëndet edhe në dojën afrem nga Gjermania. Dy, një pate edhe vetë. Afrem më muri nga Gjermania. Afrem më muri, në kejnë regullë. Ti a kina përshëndet jenë? Valla, ja, jo. Ti ja, jo, valla. Ti a po të përshëndet jenë? Valla, në përshëndet atë shukin temë. A, po. Ermoli. Ti a për Ermoli, në visë shkëshën. E kam, shumë dësta, ha? Shumë janë Po, kam shumë jaran me to nejna në stepe mas pune e kësiseni, po, sa tje me t'huj së përrinë, adi dhe me thonë, nuk rri fërë. Tje veç me shqiptorë, ja e. Me shqiptorë në marë. Dhe se jetaj që 15 djetë gjuhën e di në marë që e di, se dhe këto kum kry shkullë dhe kësiseni, po, në marë që gjuhën, se arrej kur se kam edhe pletë Shqipë, që se dhe mas Gjermanië që kam dojë një pak kësiseni që e fulin Gjermanië, shte po Shqipë nuk ban me arru së gjuhë e juna, Falim ndihë shumë, kalu që një lotë.